fakt, ishte e pritshme një fitore laboristëve, po të kemi parasysh sondazhet që janë zhvilluar, të cilat tregonin se jo vetëm do fitonte, por do të kishte një fitore me një numër të lartë ulësesh në parlamentin britanik, dhe ashtu ndodhi. Keir Starmer, djali dy punëtorve në Mbretërinë e Bashkuar, tashmë do të jetë kryeministri i ri i vendit. Si e shihni këtë rotacion politik? Faleminderit për mundësinë. Në fakt, jo vetëm anketat, por edhe zgjedhjet e fundit vendore në Britaninë e Madhe tregun që populli britanik ka nevojë për një ndryshim të madh, pasi konservatorët humbën rëndshëm në zgjedhjet lokale, dhe kjo ishte edhe testi më i qartë që pushteti qendror do të ndryshonte. Në fakt, unë e shoh atë që ndodh sot në Britaninë e Madhe si një model të demokracisë, si një ushtrim të mrekullueshëm të demokracisë, si një kalim i butë i pushtetit nga njëna dorë partiake në dorën tjetër. Dhe në fakt, edhe me atë çarmin që ka dhe ai lloj demokracie, ne sot kemi palëm me një proces aq të bukur, zinxhir, aq një koreografi të përsosur politike, po ta themi me këtë fjalë. Dhe më thanë, mërëna disa orëve, kuptohet se kush do fitoj, del rezultati, kryeministri në zyrë shkon dhe dorëzon detyrën tek mbreti, mbreti dekreton kryeministrin e ri, thret në zyrë, ai merr autorizimin për të formuar qeverinë, pastaj kthehet në proces normal deri diku, ashtu si duhet të na duket, sepse nuk do të shkojmë në Shqipëri. Është normal, për ne është diçka tjetër. Unë kam dëgjuar se me shumë kujdes fjalimin e kryeministit të ri, dhe të them të drejtën, çfarë i bëri përshtypje? Më bën një përshtypje e parë që ai e komplimentoi qeverinë për ardhmën e kryeministrit dhe tha që populli britanik i dha mundësinë ta drejtojë atë shtet aq të madh, një emigrant ose një djalë i një familje, një aziatik. Kur ajo pjesë e Azisë prej nga vinte Rishi Sunak është ka qenë dikur një koloni angleze. E dyta, ajo që më bëri shumë përshtypje, është që tha populli britanik foli, tha, por ne nuk du t'jemi ata politikanë që sa po shkrefen kamrat, harrojmë se ata na kanë zgjedhur. E treta tha që ne duhet t'i tregojmë popullit britanik se politika nuk është një ushtrim përgjegjësish personale të tilla që japin privilegje, por një detyrim që ke ndaj zgjedhësve. Tjetra ishte që, da kjo ishte që më bëri më shumë përshtypje, unë tha i falenderoj të gjithë ata që kanë votuar kundër meje dhe i siguroj që ata do të trajtohen njësoj si çdo qytetar tjetër britanik. Tjetra që tha që ishte shumë e bukur, për ne atë dhevë është i pari, partia është e dyta. Dhe pasi ka aq shumë element brenda. Fjalim e model, të politikanëve kalibri. Kur të thënë model, dhe më thënë të bënd të menosh që sa bukur e konstruktojnë mendimin politik për t'ju paraqitë aty populli që i ka besuar shumë, sepse në fakt është një fitore aq e madhe, në far aspekti është pak e teprume, sepse i kanë dhënë aq shumë forcë, aq shumë fuqi asaj qeverie, sa mund ta përdor shumë mirë ashtu siç premtoi sot në fjalimin e parë, por ka mundësi edhe ta keq përdor pushtetin kur ai nuk ka një frenues të fuqishëm në atë në House of Commons.